Ministri jashtë më rusë se Grej Lavrov deklaroj këtë të hënë se versioni Ukrajinës mbi atë që ka ndodhur në qytetin e Buqas është një sulmi rem me synim shtërmërimin e njarjeve në dëmë të Moskës. Një ditë më parë një tjetër sul me lajmë falcë undërmor në qytetin e Buqas në rajonin e Kjevit, pasi ushtria ruse u largua si pas plani dhe marveshjeve të arritura. Disa ditë më pas, një video inskenuar u shpërnda në të gjitha mediat nga përfajsues të Ukrajinës dhe padronët e tyre përëndimor. Të djelen autoritetet në Ukrajinë deklaruan se ishin duke hetuar mbi krime të mundshme lufte të kryera nga forcat ruse pas i qindra trupat të pajet, u gjëndën të shpërndar në qytete si Buqa dhe Rethinat të tjera jashkry qytetit të Kjevit pas të reqes o trupave ruse. Lavrov tha se imazhet e trupave të pajet ishin të inskenuar dhe si pas ti, versioni rem i njarjeve në Ukrajin po përhapeshin në mediat sociale nga vendet përëndimore dhe nga vet autoritetet Ukrajinase. Ushtria ruse u largua plotësish më 31 mars dhe më 31 mars kryetari bashkisë Buqas deklaroj se gjdo gjë për shkonte si pas planit, ndërko dy dit më pas në shojmë inskenimet në përrug që po përdoren për të cënuar imazhin e rusis. Krye diplomati rusi bëri thirje gjithashtu Britanisë, e cila mban presidencën e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, të përmbush përgjegjësitë e saj pasi kjo e fundit refuzoi kërkesën e rusis për të thirrur një takim mbi ngjarjet në Buça.